mund të ishte ideale në këto kushte, në këto zonë? Unë besoj që fal faktit të hidhur që në vitin 2022 kemi pas një stagnim në investime në projekte kapitale, janë parat kursyra afër 780 milion euro, dhe paradoksalisht, tri digasert kryesor që janë të rëndësishëm për partneritet me sektorin privat, në vitin 2022 kanë shpenzu Ministria e Financave vetëm 2%, Ministria e Ekonomisë 18%, Ministria e Tregtisë 24%, besoj që jep hapësirë të kuptohet që para ka, duhet vullnet dhe gatishmëri, dhe besoj që çdo pagë minimale në të ardhmen në 360 euro deri në 400 euro do të jetë diskriminuese dhe nuk do të jetë në proporcion minimale, inflacioni, nuk do të jetë në proporcion me inflacionin dhe ngritjen e çmimeve që kanë kaplu Kosovën dhe definitivisht koha për reagim dhe jo gjithmonë do thotë të shndruhet të Kosova një shtet social. Nuk është zgjidhje nëse i ndajmë 50 euro apo 100 euro ndihmë, duhet qëndrueshmëri, duhet një mobilizim i vlerave personale dhe intelektuale që të jenë në funksion të shtetit dhe jo gjithmonë përkatësia politike dhe meritokratia të jetë determinant e kyçës në procesin në punësim. Pra 360, 400 sipas jush do ta ndalte migrimin, ndoshta do të stimulonte të rinë që kanë migruar të ktheheshin në Kosovë. Duhet të kuptohet që Evropa nuk është ajo që ka qenë më parë. Duhet të kuptohet që sot edhe në Evropë pagat nuk janë ajo mrekullia që e androjmë dhe kemi mendu. Ti thua dikujt që në Gjermani në McDonald's mund të gjesh punëtor nga Ballkani i cili punojnë për 950 euro, ndoshta i duket absurd, por shumë e vërtet. Ti thua dikujt që në Austri sot të punon në gastronomi, pagën maksimale do të kenë 1300 deri në 1600 euro, prapë do të jetë e pakuptuar dhe kur krisa ai. Kjo është realitet, absolut, sepse do të duhet të kuptohet që do të paguhen obligim ndaj shtetit, duhet të paguhet banimi, prandaj besoj që duhet të ketë më tepër kampanja vendisuese që të motivojnë të rinë të qëndrojnë në Kosovë, sepse vërtet Evropa nuk është ajo që ka qenë më parë. Dhe dyta, është vërtet paradoksale kur ndëgjon përfaqësues të institucioneve që migrimin e marrin si një fenomen normal. Besoj që është një çështje e gabuar të trajtohet migrimi në Kosovë si në Gjermani, Austri dhe Zvicër. Mos harroni edhe Gjermania dhe Zvicër dhe Austria kanë vërtet stabilitet politik, kanë një traditë shtetëformuese dhe ata nuk e kanë kundërshtar një shtetë si që është Serbia, si që ka Kosova. Dhe mos haroni, që se analizoni strategjit Akademisë të Shkencave Sërbe, gjithmonë është pretendu që për me zbrazjes e Kosovës të arrihen do të të objektivat hegemoniste. Për ndaj, vërtet, në që se... Për ndaj që ka kontribuar se fundmi në këtë temë edhe... Shteti fqinë Serbia, oh, Akademia... Definitivisht, do thonë që se ju analizon dokumentet hartuara historikisht, do thotë një ndër tendencat kryesore ka qenë historikisht zbrazja e Kosovës. Prandaj besoj që Kosovarët duhet ta kenë një, do thotë, motiv shtet që të bëjnë më tepër për kthimin e besimit të humbur se në Kosovë mund të jetohet. Dhe në fund të funit, po i adresojmë, po e shfrytëzoj këtë rast edhe për sektorin privat. Flitet kohëve të funit që do të ketë tentativa për të importuar fuqi punëtore qoftë nga Nepali, qoftë nga India, nga Filipinet, mos mendoni që do të jetë një zgjidhje. Në rend parë janë kostot të cilat duhet të jenë të kalkuluara. E para një agjencion po i kërkon 600 euro për një punëtor, e dyta janë shpenzimet e transportit, e treta është akomodimi, e katërta